kemi rikthyer sërish në studio për të folur për një temë me shumë interes që ka të bëjë me rankimin e universiteteve në gjithë botën, ku Universiteti i Tiranës sipas Webmatrix është renditur i 3786 në botë, ndërkohë duke qenë i fundit në rajon, madje i pari, përpara tij renditet dhe Universiteti i Hasan Prishtina i Prishtinës, Universiteti i Podgoricës, i Sofijës, i Zagrebit, i Beogradit, pra duke qenë një nga universitetet të rankuara më poshtë në gjithë rajonin. Dhe për të folur për këtë rankim dhe për cilësinë e universiteteve, un kam kënaqësinë të kem në lidhje Skype prorektorin e Universitetit të Prishtinës, doktoresh Mimoza Ibranin. Profesoresh, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat. Kemi edhe Haris Voglin, pedagoge në Tiranë dhe tashmë ndodhet në Londër. Përshëndetje të dyve, faleminderit që u bashkuat. Përshëndetje. Dhe po e nis me lejen tuaj, Haris, me që e kemi Mikeshën nga Prishtina, po nis me profesoresh Ibranin. Profesoresh, ju e patë rankim, Universiteti i Prishtinës është i 3027 në botë, duke lënë pas me 700 vende Universitetit e Tiranës. Pse është kjo diferencë me disë Prishtinës dhe Tiranës? Universiteti i Prishtinës tashmë është i ranguar në disa platforma ndërkombëtare rangimi, ndërto është në platformën Simago, ku këtë rritjet rangimit, platforme cila bazohet në produktivitetin shkencor, përkatësisht në numrin e publikimeve në platformën Elsevier Scopus, ndërsa në Webmatrix qëndrojmë më mirë nga të gjitha institucionet e arsimit të lartë në trevat shqipfolse. Se qëndron kjo, këtë vit Webmatrix e bazon rangimin e universiteteve në tri parametra kryesor, në vizibilitetin i cili qon pesh 50% në rangim, në transparentën e cila qon pesh 10% në rangim, si dhe në ekselencën në kërkimin shkencor e cila qon pesh 20% në kërkimin shkencor dhe në rangim po ashtu. Universiteti i Prishtinës këtë vit ka shënuar sukses në parametrin e ekselencës në kërkime shkencore, nga se ka rritje të numrit të publikimeve shkencore në platforma kredibile shkencore, ndërsa në fakt Universiteti i Tiranës qëndron më mirë se Universiteti i Prishtinës në metrikën e vizibilitetit, por në përgjithësi ne qëndrojmë në rangimin e përgjithshëm më mirë se Universiteti i Tiranës. Pra janë këto ndërkombëtare që bazohen në të dhëna bibliometrike dhe webometrike, në të cilat Universiteti i Prishtinës këtë vit ka shënuar sukses. Haris, atër, së bashkë njërë, për në përdetohet me Haris, mund të sratë se pedagoge, profesoresh Vongli, por për shkak të njohjes, më lejot e tohet me emër. Atër, rankimi Universitetit të Tiranës lë shumë për dëshëruar, nuk pojhim rankimit të universiteteve në përreth, që janë shumë, shumë poshë, mjafton të rënditim disa të gjithë janë nën 5.000. Në basë Tiranës, 6.000 e disati është aji Vlorës dhe përfunduar i 14.000 i Korçës, ose 16.000. Pra të rego një nivel jo ashtu si shduhet, krasuar dhe me Universitetin i Prishtinës. Ato marem si shumbull, sepse jemi një kombë. Përshëndetje, është knejsi për mua që ndodhem të kju. Në fakt, unë nuk dua të flasë për ndodhin që ka ndodhur, sepse në fakt që të pranojmë realitetin e hidhur, neve duhet ngrejmë shumë pyetje, shumë se, pse ka ardhur, pse ka ndodhur e gjitha kjo. Dua të them që kush me ndonë se në Shqipëri arsimi nuk është sektori më i domosdoshëm për zhvillimin e vëndit, së pari ose është i paaftë intelektualisht për të menduar ndryshe, ose është pjesë e makinerisë së propagandës që shet një realitet tjetër nga çështë, ose është bashkëfajtor në shkatrimin e sistemit të arsimor dhe në fakt, për fatin e keq, nuk kemi një degradim vetëm të arsimit, kemi të bëjmë së pari me një fenomen tjerëzakonshëm që është populimi vëndit në Shqipëri, edhe në rajon, për Shqipëria kryeson, kemi të bëjmë me largimin e trurit, dhe kjo sektori arsimi nuk është i vetëm sektor që lëngon. Kemi mjekësin. Kemi pa fund sektor, pa dyshim. Do duhet flasim për ne të tëra për gjithë sektorët. Dua të them, e përmenda këtë shumë shkurt për të thënë se është gjitha një efekt domino, pra. Është një efekt që i kap të gjithë sektorët. Nëse një sektor është duke bërë keq, është duke u renditur keq më keq në renditjet botërore, do të thotë që edhe sektorët e tjerë po bëjnë të njëjtën gjë. Tani, dua të përmend disa fakte pse na bëjnë të renditemi çdo vit e pas viti keq më keq.
universitetet shqiptare kanë një mungesë të theksuar, do thosha, të kurrikulave të updateuara, duke i bërë kështu studentët shqiptar jo konkurrent në botë. Universitetet shqiptare neglizhojnë praktikën, që është një gjë shumë e rëndësishme. Në vitin, në semestrin e dytë të vitit të tretë, bachelor, studentët bëjnë, le të themi, një praktikë minimaliste në të gjitha institucionet shtetërore që kanë lidhje, marrëveshje paraprake me Universitetin e Tiranës. Dhe gjithashtu edhe Universiteti i Tiranës ka treguar që edhe niveli i pedagogëve ka pasur një rënje, sepse siç e thash, çdo sektor, çdo hallk lidhet me njëri tjetrin, dhe stafi pedagogjik dhe cilësia e stafit pedagogjik lë për dëshiruar. Dhe dua të shtoj këtu që universiteti është ndër të fundit që e ndjen problematikën, sepse gjithë gjëja fillon që me kopshtet, me ciklin e ulët, me ciklin e mesëm, dhe kemi parë që ka rënë mesatarja e pedagogëve, pra e mësuesve në shkolla, gjë që bën për rezultat çon në rënjen e cilësisë të studentëve. Dhe gjithashtu kemi shtrëzimin e universiteteve që është i nevojshëm, dhe neve nuk e kemi këtë. Pra universitetet të mira, universitetet të këqija, ne të gjithë kategorizohemi, siç e kemi parë, në një renditje gjithmonë e më negative si Universiteti Tiranës. Dhe për ta mbyllur argumentin, edhe një sektor tjetër shumë i rëndësishëm që lëngon është edhe ai pas universitar. Një nga arsyet pse unë jam larguar nga vendi pas kualifikimesh të jashtëzakonshme gjatë gjithë karrierës time akademike, unë jam kthyer aty nga Londra që kam qenë dikur, nga Pekini që kam qenë dikur, dhe doja të vija të bëja doktoraturën. Ka 5-6 vite doktoratura në Tiranë, në Shqipëri, që nuk janë të hapura më, dhe flitet që do të hapen. Pra, kush dëshiron të kualifikohet më tej akademikisht nuk mundet, sepse detyrohet të largohet nga vendi, siç ishte në rastin tim. Dhe nuk dua këtu të flas për cilësinë e studentëve të universitetit kur un kam qenë për 3 vite si në privat ashtu dhe në shtet në Shqipëri, por pa hyrë në detaje, pa ofenduar koleg, jo, pa përmendur student. Jo, as pak, nuk kemi këtu për të ofenduar, thënë thjesht, to janë faktet, nuk janë konforme. Dua vetëm të them që dy gjëra kam vënë re të studentës e mi për ato 3 vite, si tek Universiteti Ekonomik, që kam dhënë mësimje jashtme, sigurisht, ashtu dhe tek Universiteti i Shkencave Sociale, student me shumë ëndra për të ardhmen dhe në pamundësi për të realizuar ato. Dhe e dyta mbas kësaj, për ata që kanë pasur mundësi të realizojnë ato, një largim masiv, dhe kjo vjen nga praktika ime personale, sepse kur jam larguar në Londër, 10 student më kanë kontaktuar për të shkruar letra reference. Kjo është për të ardhur keq. Aplikimet e tyre në universitetet botërore. E kuptoj. Profesoresh Ibrahim, atëherë Harisi renditi 4 pika. Kurrikulat, cilat nuk abdetohen, dhe kjo e bën që studentët e universitetit shqiptare mos jenë nivelin e dur, praktikat, niveli i pedagogëve dhe pjesa pas universitare. Si janë këto në Universitetin e Prishtinës? Si thash edhe paraprakisht, platforma ndërkombëtare ranguese kanë parasysh një sër të parametrave. Dhe në këtë rast Vevometrics i ka parametra tjerë që lidhen kryesisht me produktivitetin shkencor, me parametra bibliometrik, po edhe me si kemi arrit ne që të rangohemi si Universiteti i Prishtinës më lartë në këto platforma, është se vitin e kaluar këshilli i drejtues i Universitetit të Prishtinës ka ndarë 1% të buxhetit të përgjithshëm për të nxitur dhe për të përkrahur financiarisht mësimin shkencor kredibil. Dhe kjo ka rezultuar të kemi një numër më të madh të publikimeve shkencore në platformën ndërkombëtare Scopus. Kjo ishte një e cila u prit mirë nga personeli akademik, të cilët edhe kontribuan në ngritjen e rangimit të Universitetit të Prishtinës. Një moment tjetër për të përmendur është se vitin e kaluar kemi avancuar edhe kornizën regulative për rekrutimin, avancimin e personelit akademik. Pra kemi shtrënguar kriteret për emrim dhe për dhënje titullit të profesoriatit, dhe kjo pastaj na ka sjellë kuadro shumë produktive, të cilët pastaj edhe ka ngritur imazhin e Universitetit të Prishtinës, qoftë me prezentime në konferenca, në revista të ndryshme me impact, por e kështu me radhë. Sa i përket
Ulave është edhe në planin strategjik të Universitetit të Prishtinës që ne duhet të avancojmë mësimdhënien duke përdorur forma inovative të mësimdhënies, siç është mësimdhënia e bazuar në teknologjitë virtuale, mësimdhënia e bazuar në hulumtim. Pastaj duhet të avancohet tutje praktika profesionale që e përmendi paraportja në mënyrë që studentët kur të dalin nga amfiteatrat dhe katedrat e universitetit të jenë të gatshëm të inkuadrohen në tregun e punës. Pra kurrikulat, programet e studimit duhet të jenë në harmoni me kërkesat e tregut të punës. Profesor, është më nëse po, ndjesë, më ndërpreva. Po ashtu një element shumë i rëndësishëm është ofrimi i studimeve të doktoratës. Po. Për fat edhe Universiteti i Prishtinës i ka problemet me ofrimin e studimeve të doktoratës, aq më tepër që Agjencia Kosovare për Akreditim i ka ngritur shumë lart standardet për të fituar akreditimin e studimeve të doktoratës dhe jo në gjitha programet dhe fushat e studimit e kemi pas akreditimin me sukses. Pra edhe për Universitetin e Prishtinës mbetet sfit ofrimi i studimeve ciklore të ciklit të tretë, njësoj siç është edhe gjendja në universitetet. Profesor Eshme Moza Ibrane, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha në emision, uroj punë të mbar dhe gjithnjë sa më lart qoftë Universiteti i Prishtinës në këtë rankim. Haris, atëherë dëgjuam atë çfarë ndodh në Kosovë. Jemi shqiptarë, jemi një, për mua nuk ka kufi, është thjesht drini bardh që na ndan dhe kjo është thyer në një batutë mes me gjithë shqiptarëve të Kosovës që jemi një dhe nuk duhet të kemi dallime kaq të ndaja, por kur vjen puna tek universiteti, duket që ai i Prishtinës kishe shpërndar 1% buxhetit për kërkime shkencore, ndërkohë që ne e dimë që punimet e kërkime shkencore këtu në Shqipëri janë promocion zero. E vërtet, dhe një gjë tjetër që më ka trishtuar, sepse fakti që ne lëngojmë dhe nuk kemi në parametrat e duhura kërkime shkencore tregon edhe pse truri largohet, sepse nuk e gjen mundësinë aty për ta zhvilluar më tej kërkimin shkencor në doktoraturë apo postdoktoraturë, në titujt profesor e të tjerë. Dhe po shihja listën e renditjes së universiteteve, dhe në fakt kam parë edhe universitetet e mia që variojnë nga ku un kam studiuar nga vendi 30 në Pekin, e pastaj 153 në Queen Mary, dhe shohim që London School of Economics, ndërkohë që ka kryesuar vite më parë, ndodhet në vendin e 201, pastaj shohim Beogradin, pra të hymë në rajon. Po, 427. Në Zagrebin i 571, Sofia, Podgorica, Prishtina, dhe po të shohë Beogradin, Zagrebin dhe Sofjen janë brënda vëndit 1000, pra nuk e kalojnë vëndin 1000, dhe pastaj shkojmë tek Tirana që është me mira, dhe më thënë 2500, 2600 vënde më poshtë, dhe kjo është një situatë jashtëzakonisht shumë trishtuar, dhe një nga tregusit tjetër tregon edhe numri i studentëve të ulur në auditor. Në vitin 2021 nga monitori kam këto të dhëna. Po, ishte 75.000 më pak në 5 vitet e fundit. Po, kemi pasur gjithsej në 2021 ishin 124.000 student. Tani kemi 5% në 2021 ishin më pak në krahasim me 2020-ën dhe 12% më pak se në 2017-ën. Dhe për analogji do të them dhe diçka tjetër që i vetmi universitet i Tiranës, pra fakultet që ka njohur rritje të studentëve të regjistrimeve, ka qenë Universiteti i Mjekësisë, dhe kjo për vetëm në arsye sepse e shohin degën e mjekësisë si një rrugë për të ikur në Gjermani. Kjo për ta thënë troç, Ares. Jo vetëm në Gjermani, edhe Anglia po mendon. Për të ikur jashtë. Po kërkon mjek, po në gjithë Europën, fakt Amerika, Kanadaja, edhe unë. Ta janë studente që më bëjnë krenar, përveç studentëve të mi. Arit Bungli, shumë faleminderit, ishte kënaqësi të kisha në emisioni, e gjithë një e mirë pritur për tema që kanë bërë me arsimin.